Ditën e sotme u zhvilluat ceremonia e inaugurimit të rekonstruktimit të shkollës së mesme të bashkuar Gjovalin Gjadri në Gjadër të Lezhës. Rekonstruksioni kësaj shkolle është projekt i bashkisë së Lezhës të miratuar nga fondi i zhvillimit të rajonave me një investim prej 14.570.000 lek. Të pranishëm në këtë inaugurim të shkollës ishin përfaqësues të pushtetit vendor dhe të drejtorisë rajonale të arsimit në Lezhë. Hapje në kësaj ceremonie mbajti drejtori kësaj shkolle Hasan Muça, i cili në fjalën e tij përshëndetëse tha se kjo është një shkollë që ka kaluar shumë breza. Në këto 50 dite, në këtë tempull dije kanë kaluar sa e sa breza nxënësish dhe mësuesish, të cilët me punën e tyre e kanë dhënë vlerë institucionit ton arsimor dhe komunitetit gjatësor, duke shërbyer me dinjitet për kushtim dhe profesionalizëm në të gjitha fushat e jetës. Nën kryetarja e bashkisë Alfrida dhe Xhone shprehu se investimi më i mirë që mund të bëjmë është ai në dije. Në këtë prag të festave të fund vitit bëhemi gjithë bashk, autoritete vendore, qendrore, prindër, nxënës, pikërisht për të inauguruar shkollën e rekonstruksionin e shkollës Gjadrit. Jo pa shkak është thënë gjithmonë që nëse ne duam të kontribuojmë në zhvillimet pozitive të shoqërisë, duhet pa diskutim që të këmgullim në të investojmë në dije, të investojmë në edukimin e brezave të ri. Dhe pa tjetër që stafe pedagogjike, arsimore, korrekte dhe profesionale, si dhe ambientet bashkohore të përshtatshme, pa diskutim që ndikojnë në mbarvajtjen e këtij procesi. Bardhok Pulaj, drejtori i arsimit në Lezhë, tha se me këtë shkollë krenohemi nga arritjet dhe përpjekjet e tyre. Kjo është një shkollë me cilën ne krenohemi për, jo vetëm për godinën e bukur, por për gjitha të përpjekje, për kushtim të mësuzve, të prindurve, për të edukuar dhe mësuar në zënës cilësor. Kjo është arritja më e madhe që ne duhet bëjmë. Në fokusin ton janë fëmijët, edukimi dhe dija e tyre. Kësaj ceremoni inaugurimi nuk e mungoi as aktiviteti festiv me vjersha, këngë, valle i organizuar nga nxënësit e kësaj shkolle. Në mbyllje të fjalimeve u theksua se kjo shkollë mund të konsiderohet edhe si një dhuratë bërë për nxënësit me rastin e festave të fund vitit.